Në shtëpinë Studio Kadare në Tiranë është promovuar një libër që hedh dritë mbi kompozitorin rumun që shkroi himnin shqiptar. Shkrimtari Andreas Dushi shpjegoi lidhjen mes studios së Kadares dhe himnit. Kur po vendosnim për ambientin bashkë me profesor Duanin, që po ashtu ka ardhur me këtë rast nga Rumania, mu më kujtue seja e gjatë Kadares mos marrveshja, një pjesë e mirë, një kapitull i cilës i kushtohet pikërisht himnit. Ku përmendet edhe autori, kompozitori i hymnit, Çiprian Përumbesku, mbi cilin është romani për cilin ne do flasim sot. Romani Balada nga Adrian Lesenciuc ndjek jetën e kompozitorit Çiprian Përumbesku. Sipas profesor Luan Topçiut, himni na mëson më shumë mbi jetën e tij për të zhbër edhe gafat e deritanishme. Çështja e himnit kombëtar sigurisht është e vlefshme edhe për diplomatët shqiptar, të cilët thonë në broçkula, ku flasin intervista, thë u taku Azdreni me Çiprian Përumbeskun, thë dhe i tha që do në bësh një him, thë se në duhet një him. A i kur ka ardhë Azdreni atje, i kështë 8 vjetë, i kështë dekur, po këta i takojnë të gjallët me të dekurit. Kompozitorin për të cilin shqiptarët, do me këngët e ti, kanë qarë, me këngët e ti kanë luftuar, dhe himni që ne këndojmë, është shkruar në shtëpin e prindërve të ti. Romani biografik vjen në gjuhën shqipe nga Onufri. Një lloj entuziazmi edhe ndihet më shumë afinitet midis dy popujve tanë.